Ish kryetari Skënderajt Sami Lushtaku me shumë gjas nuk do të mund të kandidoj për të marrë edhe një mandat tjetër si kryetari Skënderajt. Kjo pasi një ditë më parë Gjykata Supreme ia vërtetoi dënimin e shqiptuar në prill të 2020-s nga Gjykata Themelore Prishtinës me 12.000 euro gjob. Sidoqoftë, Sami Lushtaku thotë se do ta respektojë çfarë do vendimi ligjor që merret ndaj tij. Unë respektoj atë që është ligjore, absolut. Po, për në mështë pa qartë, dhe sa kriministri vëllet me të njajt atë dënime, së do shë kriministri aja u heshë Kosovën, kërse në sfasë në drejt me qenë kandidatë të këtëtorë në në Skëndaj. Po, si që dhe shumë, në ligjë që janë për qëtave, në që nga me respektu. Edhe në këtë rast, Lushtaku fajsoj qeverin, pasi si pas ti, vetë vendosi po luan loj me qëllim që të marrë edhe një bastion të pakontestueshëm të PDK-s. Vetë vendosi a dhëmë këtë loj, sepse a dhëmë, dhe vëmë në dhëmë së që mirë që parjerë demokratikë është e fort në të shmi, edhe e dhëmë që autoriteti jam është në pakontestueshëm në federojtë, dhe tash dhëmë në fisi bastion politikë. Si pas nejnit 29.q e ligjit përgjithet e përgjithshme, asnjë kandidat nuk mund të certifikohet në rast se ka vendim të formës e prerë nga gjykata në 3 vitet e fundit. Në anën tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pranuar përgjigjen nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës lidhur me përshtatshmërinë e kandidatëve me nejnin 29 të ligjit përgjithet e përgjithshme. Në bazë të kësaj, del se 30 subjekte politike kanë kandidat që nuk janë në pajtueshmëri me këtë ligj. Në përgjithësi janë 160 kandidat nga lista prej më shumë se 5200 kandidatësh, të cilët kanë kërkuar të certifikohen nga KSZ-ja, qoftë në zgjedhjet për kryetar komune apo për kuvende komunale, por që kanë së paku një vendim përfundimtar të gjykatës, me anë të cilit janë shpallur fajtor për vepër penale në 3 vitet e fundit. KSZ-ja do të marrë vendim më së largu deri me 1 shtator lidhur me kandidatët e më pas subjektet politike kanë afat që të zëvendësojnë kandidatët e tyre me të tjerë ose në të kundërtën të bëjnë ankesë në panelin zgjedhor për ankesat e parashtresa apo edhe në Gjykatën Supreme.